Wow! Ah. Ah, duka i madh! Funksionoi! Mrekulli! Dhe askush nuk di gjë përveç nesh. Bëhuni gati, kjo është mundësia juaj e dytë, mos e humbisni. Po, Hirusha ku është? Ekzaktësisht aty ku ishte herën e parë. Hirushkë, Hirushkë! Duka i madh! Shkëlqesi. Hirësia juaj? Hirësia e tij do të lexojë një shpallje të madhërisë. Të më falni, por që të gjithë e dimë qëllimin e hirësisë suaj. Ndoshta do të ishte më mirë të vazhdonim pa e zgjatur shumë. Uh, sigurisht, madam, sigurisht. Ha. Oh. Bibidi bobidi bu. S'ka mundësi? I bën! I bën? Më bën! Më bën! E marrtë e mira, e rikën fiks fare. Më bën! Më bën! Më bën! Do të kem princin tim! Hijeshi dhe përmbajtje e dashur. Me këtë rast deklaroj se nusja e ardhshme e princit më në fund u gjet. Duhet të kthehemi në pallat menjëherë që t'i japim lajmin. Jo, nuk është e mundur. Hirësia juaj do të më falni. Më duhet të shkëmbej nja dy fjalë me pastruesen. Më dukesh e tronditur e dashur. Nuk është e mundur që ajo këpucë t'i bëhej Anastasias. Isha unë që kërceva me princin, ajo ishte këpuca ime. Ja, këtu kam dhe tjetrën, jam unë ajo që po kërkonin. Mbase ke qenë ti që ke kërcyer me të, mund edhe të kesh menduar se ishte dashuri, por këpuca i bënte Anastasias dhe është ajo që do të martohet me të. Çfarëdo qoftë ajo që mendon ti se ka ndodhur mbrëmë, ishte vetëm një ëndërr. Nuk më intereson as ku do të shkosh, as çfarë do të bësh, por mos iu afro pallatit dhe qëndroi sa më larg princit. Ah, dhe mblidhi ato copat e xhamit.